Tregu agroushqimor, i ndërtuar 2 vite më parë në qytetin e Durrësit, u kushtoi taksa paguesve të qytetit bregdetar 60 milion lekë të reja, por tregtarët ankohen se punojnë në kushte të papërshtatshme, pasi struktura e përcjell gjithë diellin brenda dhe malli prishet. Tregu agroushqimor i qytetit ndodhet në rrugën Abaz Çepkula, përballet me temperatura mjaft të larta dhe gati të papërballueshme si pasojë mungesës së sistemit të ajrimit. Tregtarët ankohen se këto ditë po e përballojnë vapën me mjaft vështirësi, ndërkohë që dhe madhi u prishet. Problem sipas tyre është e mungesa e ujit të pishëm. Përfaqet zezja. Përfaqet zezja. Nuk e asnjë gjë, po më e keqja është kanë mbyllur edhe banjën, edhe banjën që gratë ku do vënë në banjët. Vajtë ata si në banjët ata ishte turpim, turpizit. Qatë, kush ke banje, kur ashtu, qatë dhe të kërkosit. Asi gjë, nuk e një prisë të vesh peshorin të ka i kosh, për e marrë një qëmë në shpi. Këtu në kanë futur në serë parë, në përna bjetë të fikë për atje. Në shpërsi serë, papa? Serë, jo është bërë për serë. Nuk vjen do, vjen në të dheja, ato të të si qëndroni dhe ikën. Me që në vizje nuk ka fare. Po papër, si për përbohë? Mëse pyët. Mëse pyet. Shife, na shifet, si të përbërba. Mali prishet. Mali prishet. Edhe mali prishet. Po prishet nga vapa. Ska se lloj kushti ti e shef edhe për çfarë çdo gjë e mbuluar, më thon, ska as ai rim as gjë. Çse di? Çse di? Kaq katastrofë, më keq zbohet. Ja, të shkosh edhe të që ike, tje të qezme, hape qezme, po pati pik ujti. Tje u mbushën të përzitat, sot s'ka ujtë. Asi, loj, rujtje, që të përmë? Ja, kalbën dhe hivë, s'ke që të përshë. Asi, loj, gjojë. Nuk janë dhe në fshasirër, dhe të shumë, a temperaturë lartë i ka arru. Se kanë temperaturën ta. Dhe t'i ishi qikë më të larë, ose t'i ishi më të mëdu me parë. E për të turën dhe e shumë. Po, edhe prishë, po si shumë shumë prishë, va, pa i prindikojnë parë. Në mos. Parë, që vëndëm përlishit më raditës. Po e hoqë më raditës, mi e përse hoqë më raditës, pjesë shumë shpetë. Kalme. Po në kushë nuk janë, të ti vapë, të vapë a mavë, që të vëndëm. Dhe në orë 5-6. Po shumë vapë, po të po s'ke. Si e përbalonit, ka ventilator, ka... Po këshu, me të keqë e kalëm, me të keqë e këshu. Me të keqë, jo më dhe prishën kalbën nga vapë, temperatura lartë dhe kalbën, edhe në qa dhe i hedhin, dhe këshu që nga keqë. Qëtë vapa duke që shumë nëzit, mundohemi të temperatura lartë, sepse edhe këto gjamat mendoju në ka vendosur për dimër jam i përbërë janë shumë të mos e se kjo, nuk e di po si e ka projektuar inxhinieri, po mendo se kjo duhet të kishte një detare hapshme, tani bëra që të bënte pa koren. Po këto që janë rezistente dhe ruen, po këto tjera pasan jo pjeshka e këto tente tjera janë shumë problem. Po edhe prishën. Dhe përsa i përket temperaturës e shumë e lartë, sikur të kishte lënë një fond me vuca ventilator, po faktikisht edhe produktet prishen. Në treg ushtrojnë aktivitetin 270 subjekte që kanë kontrata të rregullta me Bashkinë e Durrësit, ndërsa rreth 30 subjekte të tjera nënshkruajnë kontrata ditore që çon numrin rreth 300 të punësuarve në treg. Tregtarët kanë vendosur gjithçka që nga polesteroli, kartonat për të mbrojtur nga dielli në këtë treg të ri.